Gjdo të mort, rrugët dhe trotuaret në Bresje, në Fush Kosovë janë të blokuara. Kjo për shkak që qytetarët këtu dalin, është domthonjë një treg i improvizum. Kështu në këtë mënyrë qytetarët i shfrytëzojnë që sendet të vendosin në për rrugë, në për trotuare. Gjdo të mort, si që thash, pra. Tash shkojnë edhe i pyesëm disa qytetarë apo edhe disa shitës se a i plotëson kushtet këtë treg për të dalë. A i plotëson kushtet që këtë treg për me... Po fa plotësimit kushtet, apo shkoj ku jem bashkë komunikacion? Me unë e kam janë diçka të loshe me. A ju ka premtu kryetari për me... Valoj ju. Mjerë ku gjithë kohë. E që e të shiti qëtë? Që shkoj që prishë asa me ndjetë. Rruva qështë, a? Kështu janë tua, do po, që kjo shto që? Kështu vendet për shambull ju me mëngjes i merë në qyshtëmoni kështu, i nëzën në qyshtëmoni kështu, a e keni caktu me shambull në qëtë vend dhe në regullë? Jo, që to që i dolim, për por akon që to kena dolë, po tash e që ndrejt që kjo objekti që to, tash të në kanë lomë, me në të mëshit, për sa ko tash në lojnë të i bendisha. Interesim kështu të malë për shije që ko për i qytetorve kështu, a... Po vinë, vinë pika smosit të na, po një zonë, po valohet, vinë, sa në djetë antika që se sa në shesmi. Në faktu në dëgjuva për i dikojt këtu që është një vend i pasa që më fell që ato mrena kështu që është. Ta, e pëse nuk e shfrytëzoni që atë hapsirë jo? Po pa thonë komuna në së ndollu më tje. A jo? Së ndollu në kërë i vetit, po së suina në me dollu. Ha? 5-0. Ok, falë ndeje shumë ndërë. Te nuk dhe nuk shqitet, a normal. Nuk dhe nuk, me kon dikon i hapsirë me ndryshe, me pos në i vetësit veçantë, dikon qytetort, aj, normal që... A keni full me kryetarin? Valoj s'kena full, po, sa na do të me full gjithashtu, po, kërkus s'ka morë mo, sa me full dikush... Po, kështu, ama... premtimi në fakt ka qenë, që kam ja kryu një treg të pasachëm, do mon, ku keni me mujtë me shfrydzu. Po... Kur u kona e në zbesh? Ja, po, ka premtu, e ka pos një premtim, do mon. Nuk e di, jo në qëtash po një pite, e se di, valoj. Nuk e di. E jo këtu gjëtë mërë të dilni? Desh, që tu jem qëtë 6-7 vjetë, që tu qëtë venë. Kur s'ka ndryshu për para të manina, këna shqit për i kanë botë, që tu i kanë qitë sa gjilindirat, edhe që tu shesëm, që 6-7 vjetë që tu jem. A po bëhet këtë puna? Po po bëhet ka pak, po me konkretori bilim, me na mundësu dikon në i vetëse, në i dikon në i sëse, valoj marijët qytetarët këtu, dilti, bëne nevojën e vogële se dikon, valoj, kjo është marri. A u këpëtan? E tash vjena e pagun për shambull i komunët vjen zdo që një unit jam erë ka një erë, ka dy erë, a vetë se s'ki kërkun. Kjo nuk është në regull, a o që është të? Të pas ka sene për i ma ndryshme. Në qitë pjesë shtë, ko kanë ma shumë tesha, në mënë këpuc, shtë sene ndryshme. Po kalujnë edhe në pjesën tjetër ku po shetë kanë edhe diçka tjetër. A vëna i kalzën e plëtsën kushti që kë treg? Si ka qenë për para, relativisht mirë është, pra ndaj nuk kam farë... Po me ndonë që është mirë që... Në krasim me kushtet që ka qenë... A, ka qenë një baltë këtu, ka qenë shumë keqë ka qenë. Relativisht mirë është. Këtu sene do mëhonë po shien që janë shumica thuj se në përtokë, është? Po, në përtokë janë, po mirë po masi është asfalt nuk ka farë problemi. Qysh edhe thash, kjo është hapsira ku ma shumë ka roba, krejtë të rrugët, qysh edhe pëshin edhe në bropa meje, edhe anash janë të blokume prej kjerë, prej gjërave që i kanë qitë me shitë qytetarët. Na po kalojnë edhe në pjesën tjetër me poçka, po shesin atje. Ka os është. Opa, ca u lëllt, a jeni mirë, që shjeni, që po shetni këtu? Grun, kalamëq. Grun, kalamëq, misër. Misër. Po, edhe, a gjëtë mortë të dirni kështu? Gjëtë mortë. Gjëtë mortë. Gjëtë mortë. Gjëtë mortë. E, a i pecëm kushtet që këtë rekë shtu, a po keni vështirësia? Ja, ja, mirë, a mirë. A që soshit një këtu? Po da që një 2-3 vjetë. Që 2-3 vjetë, regullisht dhe lirë? Regullisht. A po bëhet kështë puna ju? Po, nam, po bëhet, nuk ka pek. Zëtë Razem, si je? A qëtu i marën të vetë asë në kalëzaj kështu e? Qështu i bërë i në rrungë?
Me macina. Do me macina, do i marina me cikese atate. A me këto jenë tua të shto, a? A krejt vetë shte? Krejt vetë vëllohi. Sot mërë ku përshamon në ndërtimi një soqë shte? Qaj përshamon mërë një urë ku. Që kjo mërë 5 minuta. A po, a? Po, se macina i marën. Co dhe televizion nështë? Jena për i skopin. Cili vene kia to? Shtime. Shtime. A vjen të regullisht gjdo të morte? Gjdo të morte. Gjdo të morte. A ko interesim të vërë? Po, ko interesim një rrug për nëzirëm, s'ko ma shumë për... Shumë mirë. Një rrug për nëzirëm. E sa për shambull jenë, që shtilën qëmimet? Qëmimet cilën 12, 15, 18, ko 20, ko lëllëj. Do më në dhe format për e ndryshe i ganë? Materiali, materiali. A, materiali. Maj raunë, maj litë, maj mesëm. Aha, ok, e përtej, e përtej. Shtë përveç këtë në soqa, për shohëm edhe topona. Topona e, kusinja e, tanat. A i pëllëcën, zëtë razëm, a i pëllëcën kushtet që këtë pazorë kështë? I pëllëcën, se s'ka më mirë. E në faktu në të gjova që ishë edhe një pazor, do më një vend kështu, tjetër kështu. Pazor tjerët. Ju atje naltë, a i thanë ndikush ma fel mbresje kështu. Po, si zetre, nuk i zetë, nuk i zetë, si zetë. A për që kjo është arsyja, do më nuk i zetë? Ja, si zetë në i pazor i vukën është. A po, a për që ta do më? Ja, nuk i zetë. Për qëka nuk i shfridzujnë që atë të pësikë? Valoj se shfridzujnë se që edhe jashtë doli njerë se nuk i zetë. Një që një. Ki do më nuk pas ka hapsirët mjaftushme për qatë shumë... Edhe këtu nga shkurt pëzori, ndu me i tyra prishët. Shkurt blitë se kemi një të morte edhe qatë është këmë. E atjes është nuk në konvenar njëve se s'na ze. Dhe trektori ze, pëzë i tjerë jesim. Edhe qëtetor të në bot, atë në kanë që shmelirë. Edhe këna i lidhët punë në zëti, se në ullet kalim të ojë rostit, se në e janë fel, atjes e di ku shako pëzori asko. Qatë është këmë. Jo, rej punë në borin dhe rojë. Falindirë, falindirë. Në mund, qëtëtorë nuk e shfrydzojnë tregun që është në një pjesë tjetër, veç shkoku i hapsirës që është shumë i vogël. Edhe për këtë arsye dolin në këtë vend. Pa përstisht që, do mund që komune ja paska ndërtu edhe, do mund ja paska lo një hapsirë tjetër që i ndështë a kushtet janë matë mira, po nuk ko vend shumë të malë, dhe më nuk e plëcën numërin e kapaciteteve për me post ka të shumë shqetës.